është një koqeri ditës në Bruxelles. Krye diplomati Evropian Josep Borrell të martën priti në takim Krye Ministrin e Shqipris Edi Rama për të diskutuar rrëth situatës në veri të Kosovës. Takimi për bashket i parapriu një konferenëse për media, nga ku përsëret edhe njëherë nevoja për shtensionim. Madje diplomati Spanyol kërkoj që sa me partë të merën masa, pasi si pas ti shtetet antare të bëjes e kanë humbur durimin. Jemi të sigurt që kjo situatë kërkon që të marim masa në mënyrë të shpejtë, në mënyrë urgjente dhe shtetet antare janë dakord me këtë urgjencë dhe i kanë humbur durimin, para kësaj situatë që po përkërsohet gjithmonë e më tepër dhe kërkon në ndërhyrje të më një Dërsa Kryeministri Rama tha nëse Kosova dhe Serbia nuk arrinë sa me par një marveshje, pasoja do t'i vuaj i gjithë rajoni. Uroj shumë që konferenca që do të zhvilluat me liderat e të dyja apaleve, do të rejtë shumë vëmendje dhe do si lider nga të dyja apalet, nga shtetet antarët të bashkimit e Europian, nga Amerika dhe të mos i lejojmë të largohen nga konferenca, pa arritë një marveshe të përbashkët. Nëse nuk do të arrin këtë gjë, pasuajt për të gjëtë ne do tjenë të treshta. Roma ka përmendur edhe lirimin e tre pëlezve të marë peng me 14 qërshur nga Sërbia, për shka fasë ës